Tirana do të përjetojë në ditën vazhdim, në datën 25 tetor më saktë duhet themi, atë që quhet një slash, është një event i cili quhet Slush'D dhe është një aktivitet i cili sjell së bashku të rinj dhe jo aq të rinj cilët kanë ide startupe, biznese të reja, pra që i kanë nisur sipërmarrje nga më të ndryshmet dhe aty do të vinë dhe investitorë, ata që po kërkojnë një mundësi për investim, edhe do të mësojnë, do të trajnohen se si ta bëjnë më mirë atë punë në hapat e tyre të parë. Por fillimisht, para se të prezantojmë edhe dy vajzat që kemi në studio, duaj që takojmë së bashku zotin Peter Westerbacka, i cili është në ne në lidhje drejt për drejt nga Finlanda. Ai është edhe krijuesi i Slush'D, është edhe krijuesi i një loje që të gjithë ne e njohim, që quhet Angry Birds, kështu që Peter, sot në mëngjes është kënaqësi që të kemi. Fillimisht po doja të më tregoje pak se cila është historia, qëllimi i Slush'D. So, I'd like you to tell me first, welcome to the show, as to what the goal of Slush'D is, what it does. Një moment se që kemi një problem me audion, nëse nuk gaboj unë. Po ja se na ndihmon regjia që ta dëgjojmë Peter ashtu siç duhet, sepse nuk po dëgjojmë. E provojmë edhe një herë. Okej. Ndërkohë në studio me ne janë, duhet t'i prezantojmë tani edhe Boralda Minaj, që është përfaqësuese e Tirana Slush'D, dhe gjithashtu Enxhi Minaj, që është përfaqësuesja tjetër. Tani e pash që ju keni të njëjtin mbiemër. Po edhe ngjaj shumë. Po. Cila është lidhja mes jush? Motra. Jemi pak motra. Pjesë familje. Kemi këto në familje, pjesë familjes. Okej, edhe si ndodhi që ju rat në kontakt me Tirana Slush'D dhe qëllimi pse ju e keni sjellë atë në Tiranë? Në fakt, ne kemi sjellë dhe dy evente të tjera përpara Tirana Slush'D në Shqipëri, që janë pjesë e grupit të këtij grupit të madh të inovacionit në Finland. Një pjesë e vogël si child company, le të themi, ishte Junction X Tirana, që ne sollëm në Shqipëri për herë të parë nga Finlanda, për lidhur së bashku të gjithë programuesit për të krijuar dhe koduar disa aplikacione që do të hynin në punë jo vetëm Shqipërisë, Tiranës, për të zgjidhur disa gjëra që ne kemi zgjidhur manualisht deri tani, ti zgjidhim në mënyrë digjitale. Por gjithashtu edhe disa nga partnerët tanë kemi pas digital, bën një vitin e parë të Junction, ku ne jemi renditur në top 3 në rang global si eventi më i mirë i organizuar. Kjo për shkak të projekteve shumë të mira që dolën, për pjesëmarrjen që nuk mungoi asnjëri dhe jo vetëm që nuk bëri askush show off, por prisin të vinin të tjerë tek dera me idenë që okay, dikush do mungoj dhe unë do të jem pjesë e eventit. Për shkak të kapacitetit të vogël të piramidës që ne kishim, pranuam një numër të vogël. Por këtë vit, nga eksperienca më parshme, ishim në progres, pothuajse 50% më shumë të rinj. Dhe jo vetëm nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, rajoni pra, por edhe nga Brazili, Anglia, Polonia u bën pjesë e këtij eventi, që u bë pak më i madh. Vitin e parë ne çuam në Finland një grup nga Shqipëria, që përfaqësojmë për herë të parë Shqipërinë në një event global, dhe këtë vit do çojmë një grup nga Kosova, që krijuan një aplikacion nëpërmjet AI-t. Pra foli AI për ata në prezantim. Dhe duke qenë se ne kemi dalë shumë mirë me këto dy projekte dhe përfaqësuesit finlandezë kuptuan që Shqipëria ka potencial dhe ne kemi të rinj shumë të talentuar, atëherë na dhan mundësinë që okay, ju keni një mundësi të sillni diçka edhe më të madhe në Shqipëri si Slush është main event dhe Slush'D është për eventet e vogla që ndodhin në Europë dhe kudo. Është shumë emocione, po më thonë se ja kemi rregulluar atë problem që kishim me audion dhe dëgjojmë Peterin tani. Peter, sorry about that. Now we can hear you just fine. So my first question was as to what Slush'D's goal is, what Slush's goal is, and how it started. Yes. So Slush actually started because we needed to get more young people into entrepreneurship and making more startups happen basically. And in 2007 I gave a talk to 600 students at Aalto University here in Finland, and I was talking about my own entrepreneurial journey. In fact, I started like the original startup back in Silicon Valley long time ago, and then I asked the students, how many of them want to start a company or join a startup? And out of 600 students in 2007, only 3 raised their hand. Everybody else wanted to have a good job at Nokia, Kone, Wärtsilä, one of the big companies here in Finland.
And of course, there's nothing wrong with that. But if everybody just wants to maintain the status quo, we're not going to see any progress, any innovation, anything. Let me translate that. I'll just translate it for you for a minute. So, fillon pra me idenë që kur ata kanë organizuar për herë të parë dhe mbi 2000 studentë kanë qenë duke mësuar dhe duke u bërë gati, kur Peter I ka pyetur ata se kush prej tyre do donte që të fillonte një kompani, vetëm 3 vetë ndër një turm shumë të madhe me 2000 vetë pra ngritën dorën. Dhe problemi është që nëse të gjithë duan të punojnë për dikë tjetër dhe nuk marrin atë iniciativën e nuk mësojnë se si mund të nisin bizneset e tyre, kjo në vetvete pastaj do ta impakte edhe rritjen ekonomike. Yeah, please go ahead. Yes, so that's why we started Slush, to really change the mindset and the attitude. We started Slush in 2008, and the world is full of what I would call wannabe Silicon Valley events. So, you go to some place, they will tell you that they are the Silicon Valley of this, Silicon Valley of that. And actually with Slush, we did it completely opposite. So we organized Slush in November. So when you come to Helsinki in November, it's cold, it's dark, and there is slush on the ground. So it's not the Silicon Valley, it's better. It's much, much better. And I'll tell you why in a bit. Të gjithë thonë që ne jemi Silicon Valley I Shqipërisë, Silicon Valley I Evropës, Silicon Valley asaj, duke ju referuar asaj hapësire në Kaliforni, por e kundërta, doja ta ktheja kokposhtë konceptot ai, sepse ne organizojmë Slush në Helsinki në muajin nëntor, kur është ftohtë, kur është errët dhe kur ka dëbor në rrugët, edhe Slush është kjo dëbora e shkrir, diçka e shtypur dhe pikërisht nga kjo merr emrin edhe ngjarje, pra sepse ndodh në dimër dhe ndodh në një po themi alter ego të Kalifornisë. Okay? Yes, so Slush, as I said, it's not the Silicon Valley, it's better, and it's better because it's different. And then, how is it different? If you look at Slush last year in Helsinki, we had over 3 trillion, so 3,000 billion dollars in venture capital. So it's the biggest gathering of venture capital any given time anywhere on the planet. And the biggest and best startup event on the planet is organized by young people. So we put young people in charge, and that is what makes Slush very different. And that is also what has made now the finest Bay Area that you see behind me, Finland, Estonia, Sweden. It's the most successful startup region on the planet, more successful than the US, China, you name it. And the reason for that is that we put young people in charge, because young people are the future, and that is also what we want to do in Tirana, in Albania. We want to see young people change the world. Është një ide shumë e mirë. Ai po thotë se jo vetëm që nuk është Silicon Valley, por është më I mirë se sa Silicon Valley. Fjala vjen vetëm vitin e fundit në aktivitetin e tyre janë arritur që të ngrihen fonde për të investuar në biznese të ndryshme në shumën e 3.000 miliardëve. 3.000 miliard, nëse mund ta perceptoni se sa I madh është ai numër. Dhe kjo është për shkak se ne vendosim të rinj sot ai për të çuar përpara gjërat, edhe ky është edhe Chelsea. Të rinjt janë ata që I marrin gjërat në dorë dhe I shtyn përpara, ndryshe nga vendet tjera. Ne jemi vendi në botë, zona në botë më e përparuar kur vjen puna tek kjo. Jemi më mirë se sa Kalifornia, jemi më mirë se Shtetet Bashkuara apo Kina, dhe është pikërisht Finlanda, Estonia, këto vende të veriut të Evropës që tani janë në pararoj. Okej. I wanted to ask Peter about Nuk të dëgjon. Oh, okay, okay. Atëherë është një gjë që doja të të pyesja edhe këtë pyetje të fundit. Nga të gjithë organizimet që ju keni bërë jashtë Finlandës, cili ka qenë ai që të ka dhënë përshtypjet më të mira, Peter, deri tani? Of slushes that you have organized outside of Finland, which one has been the most impressive? I think that they're all very impressive, and I think that always when you give young people the opportunity to do things, and I always say that it's the job of us slightly older people to make sure that we keep old people and governments out of the way while young people change the world. And I think that always when you trust young people, you put young people in charge, you get amazing results. So we have seen fantastic results all over the world. We have done slush events many countries. We have done many in China, in Japan, all over Europe, and I think that they have all been very impressive because of the energy of the young people, and you can really feel the change, if you will. And I think that this is something that I really look forward to seeing in Tirana at Slush'D next week.
Okay, thanks. Dua të falenderoj për ato që ndave me ne. I want to thank you for what you share with us so far. Po Petri me pak fjalë thotë që në gjithë botën ka pasur rezultate të jashtëzakonshme dhe filozofia është që nëse mbajmë qeverit jashtë dhe lëmë të rinjt që ti zhvillojmë vetë këto gjëra, atëherë ky është çelësi i suksesit dhe kudo që të rinjt janë përfshirë në Slush'D ka pasur rezultate të jashtëzakonshme. Peter, thank you again. Thank you. Take care. Have a nice day. Mirë. You too. Have a great day. Ne në studio kemi edhe dy vajza që janë faktori kryesor i këtij eventi. Ju keni jetuar të dyja në Helsinki, por Slush'D vjen për herë të parë në Shqipëri. Nëse mund të bëjmë një krahasim se si ka ndryshuar edhe vetë ekosistemi i startupeve në Shqipëri krahasuar deri diku edhe me Finlandën, çfarë mund të themi? Me sa kam re në Shqipëri dhe në Finland ka diferenca që mund t'i shohësh vërtet. Për shembull, në Finland ju jepet fonde të rinjve që ata të dështojnë. Nuk i presin që të t'japin fond që ti të jesh suksesi unicorn. E japin që ti të dështosh, të mësosh nga ajo dhe herës tjetër kur të provosh përsëri ti ke eksperiencë. Po. Ndërsa në Shqipëri një gjë që kam vënë re ka mungesë fondesh. Ka filluar këtë vit me sa kam bërë researchet e mia dhe me çfarë po shoh nga Startup Albania apo qeveria, janë duke dhënë fonde për startupet, por nuk është mjaftueshëm. Janë fonde të vogla. Janë fonde të vogla. Ata mund të ndihmojnë të bëjnë diçka të vogël, por jo në përmasa që ata mund të rriten akoma globalisht. Kjo është një gjë që me sa kam vënë re është ndryshe nga këto vende. Edhe një gjë tjetër që e kam vënë re është ne bëm pitch training dhe të gjithë startupet kishin fokusin Shqipërinë, ndoshta Kosovën, Maqedoninë, por nuk guxojnë ndoshta të ndërojnë që mund të kalojnë më tej. Ndërkohë që ajo çfarë ju mësohet startupeve në Finland, duke qenë që kam qenë në disa demo sessions të startupeve kur bëjmë pitch, ata gjithmonë kanë qëllim, po. Dhe ajo është diçka që i tërheq investitorët që okay, atëherë unë po investoj te ky startup. Qartë, nuk duhet menduar vogël, pra edhe vetëm lokalisht, por për të zgjidhur problemin që janë për gjithë botën. Por e mira është që të gjithë startupet që ne kemi parë dhe kemi marrë në trajnim janë të gjithë shumë të apasionuar dhe të gjithë ndërojnë që të dalin pak nga ky rrethi në Shqipëri dhe të rriten dhe të bëhen ndoshta edhe unicorn. Kështu që jemi në hapa të parë, mendoj, si nga startupet, ashtu edhe nga fondet që ata po marrin. Është një hap i mirë, një fillim i mbar, besoj. Po si do ndihmoj Slush'D për t'i orientuar të rinjt tek sipërmarrjet dhe si do të jetë i organizuar eventi, duke nisur që nga 25 tetor në Piramidë? Po, ne kemi filluar, kemi bërë disa sesione tashmë për trajnimin e tyre se si të bëjnë pitch competition, si të tërheqin vëmendjen e investitorit. Ndoshta Enxhi mund të tregoj pak më shumë sepse ka qenë edhe pjesë e këtyre trajnimeve me Validin, i cili është trajneri nga Finlanda, që i trajnojnë të gjithë startupet hap pas hapi se si ata duhet të flasin, si duhet të mendojnë. Dhe janë vetëm 9 sekondat e para ato që do të tërheqin vëmendjen e investitorit. 9 sekonda. Po, për shembull. Koha jote mbaroi, do të qartë. Po, për shembull, clear, mesazh i qartë. Thjesht un jam Angry Birds është një lojë aplikacion loje. Kaq, qartë pastër, vazhdon më tej me gjitha detajet që ti ke, aman 8 sekondat e para kur çfarë prezanton, ajo është thelbi çfarë i tërheq vëmendje investitorit. Pra titulli nuk duhet të jetë një clickbait, po themi siç bëjnë këto titujt kështu për të emri brenda, apo duhet të klikosh këtu që të marrësh vesh se për çfarë po flasim, por sa më i qartë, sa më konciz në fillim, po. Wow. Tani kur vjen puna te startupet e reja, un kam përshtypjen që ata kanë nevojë edhe për modele suksesi. Ne në Shqipëri kemi biznese, startupe dhe sipërmarrje shumë të mira që kanë ecur. Do të janë pjesë e këtij eventi, kush janë speakerat pra folësit që do t'i motivojnë, le të themi. Atëherë speakers që kemi të zgjedhur janë të gjithë venture partners që vijnë nga kompani të mëdha investitorësh dhe gjithashtu nga Shqipëria ne do të kemi Genti Selenicën që është një nga themeluesit e Babunit, që është një nga startupet që ka ecur shumë në Shqipëri. Në Shqipëri, po. Gjithashtu do të kemi dhe një startup që vjen nga Vjena, dhe është për energjinë rinovueshme dhe është startup unicorn. Shumë i mirë, domethënë ka marrë fonde biliona dhe është
e operon në Dubai, në Vjenë, kudo, dhe vi të tregoj eksperiencën e tij për këto startupet e reja, se si e nisi, vështirësitë për të tërhequr fonde dhe ja me pak punë dhe pasion edhe përqendrim ti mund të dalësh të jesh një startup unicorn. Për ta përkufizuar, unicorn janë gjithë ata startupe që në fazën e investimit kalojnë $1 miliard, pra më shumë se $1 miliard hidhen mbi ta, që pastaj garanton një ecuri për produktin apo çfarë do tjetër që do të ofronte kjo kompani potenciale. Po, nëse flasim për pjesën e sipërmarrjesve që edhe do të jenë pjesë sigurisht e eventit, në bisedat që mund të bëjnë me ju, cilat janë shqetësimet për shembull që ata kanë ndarë për t'ju treguar më së shumti për tregun shqiptar? Problemi ka qenë gjithmonë me mënyrën se si ata do prezantojnë dhe a do i marrim ne ato fondet, po ne ju sugjeroj është një nga problemet, do i marrim ne fondet, okay, do vim, po a do kemi ne ato fondet, se ne po japim diçka, pa do marrim diçka në këmbim. Dhe ne ju themi gjithmonë, shiko, mos u fokusoni a do marrim, të tregoj gjën tënde më të mirë, trego se kush je dhe trego se çfarë po ndihmon ekosistemin dhe komunitetin me këtë gjë. Avash investitorët do vinë dhe do ju tërheqësh vëmendje, sepse ne do kemi jo vetëm pitch competition ku ata do dëgjojnë, investitorët do dëgjojnë këto startupe, por do kemi dhe matchmaking platform ku ata do bëjnë dealet vetëm për vetëm me investitorët. Kështu që do ketë disa mundësi që ata të marrin fonde për këtë që janë të shqetësuar a do marrin fonde. Nëse do thonit një element, cili është ai element ose karakteristikë që do duhet ta kishte një njerëz për që në sipërmarrjes i mirë? Pasioni sigurisht, që duhet të kesh pasionin mbi gjitha drejtimin për të qenë sa më i fokusuar edhe sikur të dështosh, nuk ka problem, do ta fillosh edhe një herë, mjafton mos ta lësh aty, okay, dështova dhe tani do ta lë, nuk do vazhdoj më. Kjo është pika e parë që nuk duhet ta bëjnë startupet. Do ketë ulje, do ketë ngritje, por e rëndësishme është që në një pikë ti do ja dalësh. Nëse ke pasionin dhe këmbgulja është e rëndësishme. Vajza ju jeni njohur edhe nga afër me këta të rinj, dua të di më shumë ku janë të fokusuar këto startupe dhe kush është natyra e tyre e përgjithshme, le të themi. Startupet që kemi për momentin që do të jenë në stage janë të gjitha teknologjike. Disa nga ata janë të lidhur me financën, kemi për shëndetësinë, po fintech, sistemin bankar, do të them. Kemi të lidhur, ja ka shumë edhe startupet të cilat lidhen me edukimin e fëmijëve, qoftë ata që janë të vegjël, qoftë dhe ata që janë në gjimnaz apo adoleshent. Kemi dy lloj startupesh, për shembull, njëra është ti mësosh fëmijët se si të kursejnë dhe si të menaxhojnë financat, një tjetër është se si ata të zgjidhin problemet e tyre matematikore, financiare, swapper dhe pigi janë këto. Pigin e kemi patur. Edhe swapperin e kemi patur me Geronin këtu në Gerhardin duhet të thonë që po. Dhe pigin. Dhe pigin janë gjitha startupet që kemi, më vjen sepse ne kemi 15 për momentin që kemi bërë semifinale dhe nuk e dim a do t'i mbajmë dot të 15 apo vetëm 10 prej tyre dhe është shumë e vështirë të zgjedhësh nga të gjitha ata. Do ishte keq të mbanin të gjithë. Ne i duam të gjitha shumë sa këtë vendimarrje nuk e kemi marrë. Nuk është më në dorën tonë dhe nuk duam të jemi të drejtë në një farë pike se kjo është ajo që duam, meritokracia është më e rëndësishme. Dhe kemi vendosur validin që do i përzjedhë. Domethënë është një finlandez që nuk mban anën e askujt, po thjesht do vlerësoj drejt për atë që do jetë finalisti. Mi çfarë është ideja, mi çfarë është produkti, mi çfarë është potenciali i kësaj. Ajo gjë që Enxhi tha në fillim ishte shumë interesante. Pra ka mungesë fondesh këtu. Edhe e kuptueshme edhe pse, se Shqipëria krahasimisht me Finlandën është një vend shumë i varfër. Edhe ato fonde që shteti mund të vënë në dispozicion janë gjithmonë të pamjaftueshme. Por dhe me mendsinë jemi pak më lehtë. Patjetër, okay, dakor. Bën edhe një gjë që dhe vet ata që kanë në plan të ndërtojnë një startup edhe tërhiqen gjatë rrugës, se ndoshta një fondi më i madh i këtyre kompeticioneve që janë zhvilluar është 3.000 euro. Çfarë mund të bësh me 3.000 euro për një startup? Pikërisht kjo është edhe hapësira që Slush'D mbush, sepse vinë investitorë të cilët përfaqësojnë fonde shumë të mëdha dhe nëse një ide është e mirë, është e shkallëzueshme globalisht, po themi, që ata shikojnë potencial, gjithë investitorët vinë për të fituar. Ata kërkojnë ide të mira, parat janë, nuk mungojnë asnjëherë në këtë botë, por janë idetë që mund të zgjidhin këto probleme që ne kemi, qoftë me ekologjinë, qoftë me gjithçfarë tjetër. Do të thotë që për ata që kanë dyshuar deri tani se mund ta realizonin sepse duheshin shumë para, kjo do ishte një mundësi e artë që ti vjen atje edhe nëse nuk do të prezantosh për të mësuar se si gjëja bëhet, se do të ketë një Slush'D tjetër, edhe një tjetër dhe një tjetër mbas kësaj, që ti jesh ganti që kur ta prezantosh atë në ato 9 sekondat e para, ta bësh siç duhet, dhe ndoshta dikush aty në sallë që thotë
Po more, unë kam $1 miliard, kam edhe më shumë se ai, por jam I gatshëm që ta investoj se kjo ide më pëlqen apo jo. Po. E vërtet, ne do të kemi në fakt disa çmime që do të jepen për pitch competition, do jenë diku te 4-5 çmime. Çmimi I parë do të jetë investor prize, që ne me shpresën më të madhe shpresojmë që këta investitorë që do jenë pjesë e jurisë të arrijnë në shumën 100 milion për t'ia dhënë njërit prej startupeve sigurisht në këmbim të aksioneve. Dhe kjo do të varet nëse këto startupe do të pranojnë t'i marrin lekët dhe fondet dhe t'i ndajnë aksionet. Çmimi I dytë do të jetë donacion dhe për këtë do na mbështes Ministria e Ekonomisë, Inovacionit dhe Kulturës. Meki do të jetë një çmim për 30.000 euro. Brenda këtij 30.000 euro pra do të jetë një çmim që do ndahet në dy. Njëri prej startupeve do marrë 20.000 euro, tjetri 10.000 euro për t'u rritur dhe për të t'ia hedhur një halli si të thuash. Dy çmimet të tjera do të jenë nga ambasada e Finlandës, që do të jetë një udhëtim komplet I përfshirë me fluturimin, akomodimin, ushqimin, biletat për të hyrë në Slush'D Finland, ku aty ka rreth 13.000 investitorë nga gjithë bota dhe 5.500 startupe. Do të kenë mundësi të njohin pafund investitor, të marrin pafund fonde, nëse do të dinë të bëjnë pitchin që thamë sa më mirë tjetër mundur. Krijojnë kontaktet. Dhe dy biletat të tjera do të jenë nga Slush'D Tirana, që do të jenë për dy startupe që do të vinë në Finland prapë në datën 20 dhe 21 nëntor, që bëhet eventi në Finland këtë nëntor, domethënë. Si çdo nëntor, në fakt, ta përsërisë një këtë shumën 3.000 miliard. Ta Peteri se ishin investuar edhe bërë të disponueshme vitin e kaluar, që do të thotë se aty lëviz para e madhe dhe mundësit janë lidhur me të shumë të mëdha. Duhet të them edhe që Top Channel është partner mediatik I Slush'D për ta mbështetur këtë aktivitet shumë, po them, të rëndësishëm edhe për ekonominë e vendit. Imagjino, të kishte Shqipëria një unicorn, do ishte mjaftueshëm, po themi, për të ndryshuar një Spotify tonin, ku di se çfarë mund të ishte ajo. Bora Enxhi, shumë faleminderit. Ju falenderoj shumë për ftesën dhe faleminderit shumë që jeni partneri jon I këtij eventi të parë që po organizojmë në Shqipëri. Ishte shumë kënaqësi. Ishte për ne. Ju falenderoj. Faleminderit. Faleminderit. Mbas pak jeni me Wake Up në Top Albania Radio.